Unë besoj në fuqinë e Krishtit, unë besoj në fuqinë shëruese të tij, unë besoj, prandaj dhe deklaroj për ty. Në emrin e Jezus Krishtit, ji plotësisht i shëruar. Ji i shëruar dhe i çliruar në mendjen tënde, në zemrën tënde, në trupin tënd. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo dhimbje në ty duhet i nënshtrohet Krishtit dhe të largohet. Çdo diagnozë të venitet dhe të largohet. Çdo gjë që vjedh shëndetin tënd në prezencën e Krishtit të venitet dhe të lëri trupin tënd. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frikë, çdo ankth, çdo pasiguri të lëri trupin tënd dhe të largohet. Në emrin e Jezus Krishtit, unë besoj, prandaj dhe deklaroj, ji i shëruar në emrin e Jezusit. Eja në datën 13 prill në orën 10 tek Resort Stella. Eja dhe merr lirinë tënde. Eja dhe merr shërimin tënd. Unë besoj. Unë besoj në fuqinë e Krishtit, unë besoj në fuqinë shëruese të tij, unë besoj, prandaj dhe deklaroj për ty. Në emrin e Jezus Krishtit, ji plotësisht i shëruar. Ji i shëruar dhe i çliruar në mendjen tënde, në zemrën tënde, në trupin tënd. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo dhimbje në ty duhet i nënshtrohet Krishtit dhe të largohet. Çdo diagnozë të venitet dhe të largohet. Çdo gjë që vjedh shëndetin tënd në prezencën e Krishtit të venitet dhe të lëri trupin tënd. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frikë, çdo ankth, çdo pasiguri të lëri trupin tënd dhe të largohet. Në emrin e Jezus Krishtit, unë besoj, prandaj dhe deklaroj, ji i shëruar në emrin e Jezusit. Eja në datën 13 prill në orën 10 tek Resort Stella. Eja dhe merr lirinë tënde. Eja dhe merr shërimin tënd. Unë besoj.